Se ka sonte që janë këse, unë ku thirë do njerës që ka shpër interese me orë sonte në emision, dhe me thonë dhe me po e ka gjinjën trup. Mu ne provojnë, s'ka. A, provojnë, dikush, kush do për pacienta, a mujna? Nuk ka problem. Hajde, eftu, ta që këta ma. Përshkak të natyres të emisionit, përshkak të privatsis, po është nështë ta spengonja për në qitë një kësi borë. E dhe ma mirë, shumë. Po, lështë, nështë ta... Po? Po, më kështë borë është një. Sa drej, sonë të dojnë me bo një balla, nuk është befasi, po vetëm për të regojme, qysh Kur'ani e sunëmon energji negative, dhe me e sunëmon gjinin. Qërne, qërne nuk qohët dhe nuk livrit kur gjo. Qërë Sadri? Qërë tash? Kamera, qërë? Slivrit, po, tash? Që tash? E të rjek energji negative. Hajde. Dorën e djatë hape. Mosë friksa, s'ki një vejë për më friksu, e di që ki frikse, hape dorë me dja. A u dhu bilhaj më shtonë rajim, bismillah, rahman, rahim. Shikane, mosë livrit dorën, Bismillah. Wa nëzillim në Koran, wa shifatë, wa rahmetu l'limunin, wa lezët të adhim l'ila sallam, bismillah. لأن زلنا هذا القرآن على جبل لريت واشنطن متساديا من هاشية لا وتلك الأمثال الذي بخلص لكم تذكرون بسم الله شو تشكر مطار بعد نزل بسم الله يا مشر الجين يا مشر الجين والإنس إن استطعت أن تنفض من أكثر صنعات ولاد فانفضوا لا تنفض لا بسلطان تبي على أربكم ما تكذبان أكود فين شتاش نزل بسم الله Kjo është mënyra se ajetet kuranore qysh e dëmtojnë gjinin, trupin e personit. Brava, më nëshme kërë nëllë diçka asë? Po. Po? E audhu billahi minë shëjton rajim, bismillah rrahman rrahim, alhamdulillah rabillah rrahim, rrahman rrahim, një malik, jo më dili, jakën agudu, jakën sëjnë, dhe në sëratë, më sëkim e sëratë, dhe në më të alihim, gërë në magdu, valim, vële dhalim, bismillah, Allahu Akbar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل وما أنزل من قبلك وبالآخرة يوقنون أولئك على هدى من ربهم بسم الله قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة الناس بسم الله Qësë të ju, bismillah. Pse po të rritë dhe është? Qërë në tash? Qërë? Apo qërë? Ajo. Qërë në shikus? Qërë në? Apo livrit? Qërë e të kuranorë që së mund gjinin, energji negative në tupin e njerë. Bravo, do të vitje për ujë. Ajë rëmë se po dridhët.